Po, a kur tha? Po, pasha zote. Te skena, tha, qit janë i Santjanës një kësi, tha. Let ullet, tha, let këcen, tha, se o mësu me këty. Masa im tha vulgare, tha, me se ullë fistoni. Ha? Pse kështu? Po, qëto krejt kanë mi dalë, o Adre? Se së përshtan pa i dalë këto ofendime që është i bo. Që ja bona unë e jërë të zoni, sa, po që shë fekirat, edhe që atë pjesë e fekirat. Ofenduse. Ofenduse, pik. Shumë mika, po ma është ta përdem në fundi dhe po më nëmë. Jo, i liran se e ndësene që në folim. Përdi, po, dhe që shpisha, përdem shumë. Po që ta më vjen mirë, se njerës të ta shti pu, ta shti sharrojnë njerës vetë. Ta shti ti, unë e vëqë që ja buna, ha, i ardë zoni rënëca, se edhe nuk fatë me vojnë ma shumë. Bam! Ja nisi vetë me folë, më pëllqenë që shtëtë. Unë e vëqë një fjallë, e lëshaj edhe... A më ndo ka pa dëgu më kënë shtë të dikëm? Po, unë i lashë, qëto po zdi ku i lashë. Qëto më këtë një? Së më hangë që Në e pak të kërë edhe një një. U, bisa kom qipsa më do këta, dani? Më do në pak. Më do qipsa. Po së do në pokë në një. Pashtë. Në marë një lusha. Një farire për vjenë. Bebe të janë këtë, kjo firmë është, nuk janë me gjelatin. Një farire, bre. Po, ama nuk janë me gjelatin këto. Kur për hanë? Ha, vëzdojë të gjirë janë? Jo, kur pe... Nga, kur pe shënë frymen? Po, pa këtët me. Sa mirë të asë vjekova, ha? Unë nësë kështë të morë me ta, pa i ma... I keja të ma bu një pyqen. Kësa tonë, për informacionën. Informacionën. Që i gëmë thonë, që është tonë? Për që u thonë që të përblerën. Po sëmbe si ke kalëzu, kështë tonë? Po sëmbe si këmë kalëzu, po ti ishte këmë përlojë. Jo, më nuk thashtë i kalëzu, që i kalëzu e dishka. Unë nuk thashtë i kalëzu e dishka, po. A i se kuptoj këtë qka, a onë është alianës, a së është papullë, a onë është alianës, a së A harrove. Ja, i thash. Fajmë njerit. Fajmë njerit, fajmë njerit. Shqenë tjo. A që se nëse nësë po doni, a? Pa dalë, sojë vësojë, jo, pa unë i kësha posë në pjokë qatë, e mëndë që një kashije. Mmm, jami! Gjyve që nësë. Amat jena, shumë... Ka? Shumë kanon qore. Shkajnë, e? Kanon qore. Ahën, nga bre, po... Ti një e dhe qaja, të shumë rajta. Po, dhe të bëjnë. Po, shumë frymën qaja shia, kje që për të me të ngoj. Më ka hun për që këtë dokë se i berama që shto. Ti se di ku e ka marrë ku në të të ju. Kështa. Unë e kënë pas bardeze, shumë e mire jam ja bardeze. Jo, jam e u konë shto e për të kaldë. A unë e bardeze. Bardeze është ma bukër. Ti bile bënit kuqe, që për bënë për të kaldë. Po kjo është, shto të ma shumë më rënë sy. Ashtë ta manë kuqeze. Sa është kuqe? Si portokall, pa mosin. Portokall, më shfarë më bëjt portokall. Në onë. Ti e brezant. O, atëri shumë më kesh ti me kesh, nuk mu i ta fa kesha. Shka më më gecë më vetë. Shka zotën, edhe... O, me di shumë ka kapën. Qy? Së së prita, edhe... Në shka dhe unë reagova. Jo, së reagova kështu,
Edhe di edhe në fështu ta mëna më. Kërët ka ndru qerja. Kërët qerja të ka ndru. Po, po. I swear. Kur t'ju thëmë unë e dishka që e këm një, it's done.